Përshëndetje! Mirë serë në krip dhe piper, Lemar Pjo. Unë i driti. Edhe sot në kuzhinën tonë të mrekullueshme do gatuajmë një ambëlsirë, se ka ardhur koha që të bëjmë çika ambëlsira. Kote fundit vetëm kripura, në shkoj vesh ka bërlesh. Është pak dietike, sepse kemi kosin në këtë mes. Kemi kosin, kemi drithra, apo musli, që që njohim në gjithë botën. Ja, fantastike. Një recetë shpejt për të bërë sa biskota fantastike, edhe një krem me fruta pylli super. Ambëlsira quhet ambëlsirë pranverore. Pranverore, sepse fillojnë ato manaferra, dalin gjitha. Manaferra, me kos të freskët. Me të rrëmë fjalla, kosi shkoni me një këtë gjysha, ose ke komëshio, ke fshati, nuk e di. Po, ke komëshio me një vetëm farë në kosit. Vetëm bio, sa më bio, aq më mirë. Pra, me një qëtim gjithë ingredientet, edhe vazhdojmë direkte me recetën. Yes, sa. Ëmbëlsirë pranverore, për 8 persona ju duhet 700 gram kos, 100 gram mysli, 20 gram stika, 50 gram mjedra, për kremin, 280 gram fruta pylli, 100 gram sheqer, 2 limona, për biskotën, 100 gram miell, 100 gram gjalp, 100 gram sheqer pluhur, 100 gram e bardh veze, 20 ml vaj. Pra, si që kemi ndarë në 3 sektore, sepse do bëjmë 3 gjëra të ndryshme. Këtu do bëjmë një krem me fruta pylli që do e vendosim në fund të gotave. Aty kemi produktet për të bërë një biskotë shpejt. Biskotën, edhe këtu kemi produktet për t'i mbushur, po këto nuk kanë nevojë për gatim fare. Këto do i përdorim krudo siç janë. Është për përzierjen. Përveç stikave që do i hapim një nga levoshkat dhe do i rrafim çik do i grim. Plur. Pra, këtu fillojmë direkte që të bëjmë kremin e frutave të pyllit. Pra kemi 260 gram fruta pylli, do shtrydhim 2 limona, do karamelizojmë sheqerin, edhe do i lëmë që të zihen, që të bëjmë pak a shumë se një recel me fruta pylli. Por, para se ti shtrydhim limonat, sigurisht do t'i marrim edhe pjesën aromën e agrumit që kanë këtu të lëkura. Prandaj i marrim edhe lëkurën edhe lëngun. Pak fare lëkurën nga njëri, këtë tjetri vazhdojmë direkt me lëngun. Por shumë e rëndësishme, siç u kemi shpjeguar shumë herë, vetëm lëkurën e verdh, sepse lëkura e bardha është shumë e hidhur dhe na prish pastaj gjithë shijen që ka kjo ëmbëlsirë pranverore, sepse kam vazhduar tani ato të nxjerrim gjithë ato në kaq shkurtra se dielli po bën efekti. Tani, ndonjëherë duke se këmë përna kënë njënë, se bot 2 ditë super djetë, 30 gradë dhe pasaj në nesë me e futë Shqipra. Kjo është fakti që imi ftohë të dy më duke. Unë mora rekord si vjetë me aftohë një 5 herë. Por ja që me këte ambëlsirë flot vitamina, do e shmëngë. Kanë atë vitaminën C, janë si aspirinët limonët. Pra, këtu, zjarin në maksimum, kemi edhu sheqerin, lëngu në limonit. Ja, po, ja për limonit tjetër. Oh, yeah. Në kurat. Hop. Voila. Jedhëm dhe lëkurën që kemi grirë. Moskini me rakni se ju bin farat e limonit, sepse kjo krem me fruta pylli, pasaj du shkoj me sisi, me njësi, du e fitrojmë komplet nga farat. Pasi që pra, marim dhe lëkurën, ja hedhim, vendosim pranda, poplej. Që marim maksimum shien e limonit. Shikoni që qeqeri u bo shërup direkte, por ne këte shërupin do lejmë tani që të avulloj pjesa e lëngu të limonit që të ngele vetëm shia mrena, e sa të fillojnë të marim i qikat e njyre në verë të karamelizimi qeqerit, do vazhdojmë direkte edhe jedhim frutet e pyllit mrena. Shumë e thjesht, shumë e bukur, do duhet pasaj një gmikse, do shkojmë të agrim frutet e pyllit dhe gjithashtu do shkojmë të filtrojmë. Si ten, tasin, bëjni gati gja, ja kemi këtu gotën e mikserit dhe mikserit, ka një zirje shumë të shpejte, shumë e shpejt. Një detaj tjetër, mos arrojmë që të ndezim furrin 170 gradë, sepse do të bëjmë biskotën e shpejt, që kemi përmtuar gjithmonë që të bëjmë të bardha dhe vezës, dhe kësa radhe i bëjmë jo më fishe për biskotën bardha vezës. Janë fantastike, e ca biskotët super të leta, edhe që shkojnë shumë me ambëlsirat që shërbejnë në gotë, si ambëlsirat tonë e jonë pranverore sot, që e shumë kremoze, edhe ka levojnë dhe një pjesë biskotët. Kërce të biskotës. Tu shikoni po fillon e zverdhe dhe qeqeri, jo sepse ka frik. I ka rësë munja, ka gripi. Ola, po fillon e karamelizohet, sepse pjesa ujit iken edhe qeqeri shkryhen, edhe imi gati për ti hedhur. Direkt, frutet e pyllit. Këtu kemë për frutet e pyllit ka frutet e zeza, gjithashtu dhe të të kuqet që kanë manaferrat. Manaferrat, ribet, si qënë ato? Kemi ato... Boronica. Boronica, mjedra, frut gjërat mira, këtu mrena. Nuk më vinde fjalla boronica. Më vinde më shumë rrush francez, se di pëse rrush i francez, po boronica, alisë është.
Aqë fajnë këtyre emrave që diqëm që italisht, shqip, anglisht, merëm i më vesht. Në vijë të temë super fantastik. I lejmë që të valojnë tani, javash, javash, edhe merëm i me pjesën e biskotës. Biskotës, biskotën. Tani, ku ka recet më të thjesë se sa 100 gram, 100 gram, 100 gram, 100 gram. Që do të... Për e në thjesht gomarë. Ku ka recet më thjesht, shkojnë aty poqë, dhe me mbjë me i gure bje. Vihu! Do marë e vetë pjesën e bardhë. Duhet 100 gram të bardh veze, që paka shumë jenë 3 vete. Ops, e nga trova. Më da jetë është atje. Ka që dhe marë bardh të një direkte. Por, fare nga e kuqa, se po morët nga e kuqa, do të thotë që nuk nga fryhet më e bardh. Do të fryhim, do e bëjmë si tullën bacë. Pra, fillojmë me të bardhat. Pasaj i shtojmë sheqerin pluhur, rafin bashk. Pasaj i shtojmë gjalpin e rafin bashk. Pasaj i shtojmë mjedhin. Shumë e thjeshtë, bët një brumë fantastik. E përsa e thjesht, një letër furre, një tavë, një furrë, edhe i pjekim, i pjekim, i bëjmë shumë mira. Por mos harrojmë... Shqerin... Mos harrojmë që gjalpin, do të kemi pak të shkrirë, të burë. Pra ndaj, o e vendi me një pjatë, me pak avull që të shkrirët, por ndryshe me që kemi furrin dhezu, shka me fuzim 2 minuta në furrë. Tu kemi barat e vezës me shqerin pluhur, shkoni sa thjesht. Edhe mos harroni që duhet një qese pasiqerie, ose më përdojnë edhe lugën, por do keni më të thjesht me një qese pasiqerie. Gjithashtu dhe tava me letrën e furrës. Maksimum, bardhat. Ra, këtu ndërko ullim pak volumin e putëve të pyllit. Një recetë mërte, aqë të thjesht. Shumë e thjesht, nuk e nga troni kur, që të janë dozat të bëja barda. Shko me frujnë mirë bardhën në shqerin pluhur. Letër fure, por këtë tava. Tavën që të nëndimoj pak, du të lagni shumë pak me uj. Për syrë që të nëndjis letra mirë. Mos arroni gjatë kohës që përzini këto gjërët, përzini edhe frutet e pyllit në njëherë. Me dorën e majtë. Me dy duar. Ule! Pots, pots, pots. Kësa gjyë ka martu, edhe luga u ka gjirozë. E lagim tavën me pak uj, e shpërhapin gjitha ndej dhe e vendosim letrën e furës, duke unë gjitur tu brënda. Tu të bardhët i kemi super, dhe ko du jetë shkrier Mr. Gjalpi, perfekt. Hop, e marim. Dhe këshu nuk rezikojmë që karta, letra, pasaj që të na marë formën ndryshme dhe në gjithët shumë mirë të tava. U ka bërë super edhe Gjalpi. Tani, shkojmë e shtojmë rend. Fje, fje. Gjalpi, ndër nga dak. Uhu, sa djeka. Arrova. E futa unë furë për para. Kjeti kujtës, kure jeti fje, fje, me zgapi me dorë. Se djekë qelqi. Shkëm jetë në këtë bardhat, gjalpi, fije, fije. Edhe pëtaj, me një sit, do jetë dhe mjellin. Mjellin e situr. Juho. Mos harrojmë gjalpin, dhe majmë gjalpin neutral të bardh, nga to që nuk kanë aromën e stallës, si themi gjithmonë, sepse për ndryshën aprishtë edhe pak. Mund t'i meni këtë fshati, po në gjësaj nga i gjalpi i verë, si vinera stallë, nuk shko me kosin. Nuk shko farë. Dhe të shkjeti një copa ty që ra më shkri. Ja, më shkri edhe jo. Super. E tani, kur kemi këte lëngun, këshu do i shtojmë tjetë mjedhin. Edhe do i kemi gati super brumin. Ta. Duke qelë tasin, duke përzidhe me mikser. Hup. E sisim gjithë më për asyje që mos nga bëko krizat, e? Fantastik. Pa-pa-ra-pa-pa-pa! Të e biskotat më të thjeshtë në botë. Më të shpetat, që ka një gatim shumë të shpetë. Shikon një janë shumë kremoze. Ja, do përdojnë thjeshtë lugën, pa i vendosur fare ke ajo këtjese pasiqërisë, këtava. Ja ku afromi dhe pak tu.
Dhe shkojmë direkt, vendosim tavën. Marim lugën. Ta i si që kemi brumi, i vendosim kaj lukë, poshtë dhe i apim një kolbë qikë si zgjatur. Qo, ok. Edhe ashtu, ato vazhdojnë pastaj shkrien vetër, hapen vetë, vetëm leni pak distancen njëra nga tjetra, sepse ku shkojnë hynë në nxehtësi, vazhdojnë e hapen. Prandaj, si shikoni dy gisht me tonat, se kështu duhet dy gisht me tonat. Ti më vine e zonja, thotë, unë bërë dy gisht, apo unë qitë gjitha. Si ke gisht atë holla si pianiste. Shumë rëndësish me ja shikoni tave madhe, mund të bëni nga pak, ja vendosim edhe një fare këthej, edhe pastaj të bëni më rallëkur, që ka një ko pjekje shumë të shpejt, mos e vrisni mendjen. 6-7 minuta maksimumi, desa të bëni pjesën e ngjyrës të artë nga sipër. Pa, para, para, para. Mos harroni gjithmonë, se kur nxjerrim nga furri, ato do të jenë buta, do t'i leni pak jashtë, desa të mpiksen, pastaj do të shkoni t'i heqni nga tava. Pa, shikoni sa shpejt dhe sa thjesht. Tani ne kemi futur biskotat në furrë dhe vazhdojmë direkte me kremin frutave të pyllit. Si shikoni sa është reduktuar. Juhu! Shkojmë e vendosim. Voilà. Po s'keni më rakë se nuk e shkrinë dot gotën, e? Një bëra po zafat. Një bëra po zafat, që majnë dhe 220 gradë. Por mos e futin e herë gotën furë. Se s'neve se kemi provu në herë, nuk mund të garantojmë. Pra, japim një grimje shumë të mirë. Ople. Edhe mos harroni sitën se ju duhet prapë sita, do shkojmë e filtrojmë. Vendosni dorën sipër, keni kujdes se gaçi është shumë i ngrohtë, ka edhe goxha e qertë ngrohtë, por ju ra një pikë kësyri. Bëri dëmë shumë të mëdha. Ose këtu te veshjet, e njëjta gjë është, nuk do i lani më në lavatrice, po. Ji, do jepni me dorë. Oh la. Pra shikoni, mirë, mirë. Përgatisim gjithë ingredientët që pastaj do t'i bashkojmë të gjitha në një gotë. Që do të shkojmë të krijojmë. Sa ngrohtë që është, zot. Heqim pjesën e motorit. Heqim edhe këtë dhe fillojmë i filtrojmë gjitha. Gjithë, shikoni çfarë ngjyre fantastike ka marr. Ka një ngjyrë super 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 të kuqe, edhe sidomos ka një shije shumë të mirë. Të athët, no? Të athët e pak të ëmbël, siç janë anaferrat vet. Po, ka reduktuar aty lëngu dy limonave, likur e limoni, gjitha ato frutat e pyllit, ka një shije super fantastike. Mos harroni të hedhin vetëm pak fare këto gotat në fund, që kur të marrë e gjitha me të sira, kjo jetë për shpëlarje komplet, jetë spektakl fare. Shumë fantastike. Uabla, hedhim gjithën. Ue, e si të gjëret. E pista. Tararararum. Dhe ko biskotet po bojen super. Biskotet janë në furë. Kremin e manaferave, frutave të pyllit e kemi gati. Fantastike. Këtu nga kanë gvelu, si shikoni kokrizat, që nuk bëjnë mirë për dhëmbët. Pandaj kemi tjesh kremin, që është nga këtu brado. Super fantastik. Tani do merremi me stikat. Do qërojmë edhe... Po kur së gjërë si, kur qërëm stika, kemi një efekt shumë madhë. Dhe qërojmë pezi hajmë. Kjo është problem shumë i madhë. Voila. Tani, japim gjitha. Ja shikoni. Mos harroni, letër furë, qakic nga ato që i rrithet mishi, edhe bim, bum, bam, djathës, majdas. Dhe i sa ta shkatroni e dizjoni krejt ato palatit, komshit. Kemi gjitha, edhe tani, sa të marrojmë punë me këto, kemi thjesht montimin e ambelsires fantastike. Të bëmi montim shumë special edhe shumë të bugur. Shumë rëndësishme, ne kemi përdojnë një kos neutral, por nëse nuk ju pëlqen kosi neutral, mos i shtoni sheqer kosit direkte, sepse duke shtu sheqer, shpryhet komplet dhe bëhet i lëngshëm prap kosi. Kështu që nëse doni kos me fruta, merrni direkt, bleni direkt kos me fruta, se kanë tre kos me fruta shumë të mirë. Edhe bëni ambëlsirë me kos me fruta, nëse nuk ju pëlqen ky kosi kështu. Se unë për shembull vdes për kos me fruta, po kosi tradicional kështu nuk ka se pëlqen dhe aq mirë domethënë. Por duke u bashkuar me këtë gjendje që kemi bërë ne, do super fantastika. Më superior. Kemi kontrast e gjëra super të mira. Do komplimentoheni nga të gjithë. Sepse kjo recetë realisht ka të gjitha përbërët. Ka të ëmblën, të atë të thartën, pjesën kërcë të biskotës dhe të drithrave. Ashtë e bukur. Sigurisht e bukuria. Ashtë ka ndryshe. Jo, që ato amelsirat e kohemi me qokolatra, me gjëra që të ngopin, të velin.
Pasta ku del pranverë do t'hani më shëndetshëm, no? Se edhe pak ku fillon plazhi. Ne nuk jemi gati akoma, nuk kemi kostum. Pra letën e furrës. Jeri për provën bikinin si jemi akoma gati? Po fare. Jeri gjithë mrena këtu ke mesi. Palosim një pjesë, palosim pjesën tjetër. Japim një ndopje palosi këtej, të bëj gundi çe kitchen. Po. Ja ka mund të mrapa. Dhe i kemi mbledhë gjitha. Mos kurseni forcën. Bam, bim. Të kemi gjitha, të bëm gati. Asa becegu bëj zhurëm. Bum, bam, bim, bum, bam. Ndërkohë, shohim dhe biskotën, dhe si në gjendje e kemi. Që mungojnë akoma 2 minuta. Jopa! Po, 2 minuta për biskotën, ndërkohë që piqim biskotën, ne fillojmë montimin. Shikoni, ja, edhe stigat. I kemi gati. Pra, marim... Luhur fare, shikoni sa të bukura. Marim 2 gotat mrekullueshme që kemi për sot. Mund meni kavanoza, çfarë keni në shtëpi ju, ato gotat më të bukura që keni. Por të jenë të holla dhe të dukshme. Po, ple... Ja, pluhur në stikave. Po, të tema ty që kemi më pasë të vendin. Yes. Pem, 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 pem. Pra, lukë të madhe. Juhua. Voilà. Ja, ke këtu garuzhden, që se duhet, ose lukë? Kemi gjitha këtu? Po. Marim e këtë lukën tjetër të biskotave. Ja, se t'jap të lukën, së do përdojnë vetëm këtë. Ja, kemi lukë për të gjithë. Pra, atë e fillojmë direkt me lëngun e futave të pyllit që kemi bërë. Edhe biskotat tu i kemi përthuj se gati, dhe pak fare. Pra, i hedhim shtresën e parë, dhe hedhim futat e pyllit. Uhu! Dalu! Mu njësë mikseri. Shkoni sa fantastika është. Shkoni sa e erët, por e super, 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 super e mirë. Tani i hedhim një lukë mysli me qokolatë. Me qokolatë. Kini kujdes që të ambuloni gjithë pjesën që mos në përzijet kosti. Stresën e bukur. Avash, avash. Opla. Pasaj, dhe hedhim direkt kosin. Dhe më thonë, dhe montojnë me shtresa. Opla. Grasën e këtu kemi mysli, kemi marrë me qokolatë dhe banane. Së kemi gjithë vetë me qokolatë. Nuk është emërqire ideale për mua, sepse nuk e ha kosin, asë edhe qumqit, po. Shka gjo, e haun. E han Alfjo dhe gjithë stafi tjetër. Tani, këtu vazhdojmë prap. Mysli. Po pa mrakë, se nuk betën pa hëngër, se ka më hëngër gjysë më në mysli për barë, se fillojnë me të zetë. Ola. Për sëri kos. Ta një për më shtresë më të vogël. Shë vajsh. Fantastika. Më shtresë më të vogël që hapim, për thua se paka shumë gjitha ndej. Tak. Dhe gjithashtu të këtë tjetra. Po zaroni. Plurin e stikave. Mëna ferra. Të është super ambëlsirë. Edhe shtresat që duke të theksuara gjitha ndej, kër e rëtulloni, është super, super fantastike. Edhe është duke sigur është e madhe, për është me vërtet shumë e letë si ambëlsirë. Biskota ndërkohë i keni gati, edhe i keni akoma të ngrota, ku kamë super. I kemi gati, shkemi marim. Ole. Olala. Ole. Njo i kemi dhe biskotet e mrekullueshme. Shkoni sa, se të shpete e në bërë. Ta, me një thik, shkëm. I marim nga poshtë. Ose thjesht, mund s'jet një letrën. Duke palosur dhe dalë. Dua një minut që të rinë, përse pas taj vazhdojnë eftohen. Oke. Edhe marim formën, si që do një ju, ha? Të gotët gjithë shkaje. Kure këtheni për smrapshet, forcojnë nga të buta, bojnë direkt super kërce. Super kërce. Voila. Pra, qëfar do një më shumë, se të mbëtsirë
pranverore, shumë fantastike. Edhe një këshu në këmë. Edhe një këshu. Durum. Sheqer bluer për të egzageruar fare. Dhe ku kemi ëmbëlsirën pranverore, fantastike. Të afër të ëmbël. Plot dashuri, plot harmoni, se që e në harmoni këtë gjë. Një mbëlsirë komplet ndryshe. Ndryshe ka gjithë shka ti. Por ama super, super, super e mirë. Ëmbëlsirë pranverore, për 8 persona ju duhet. 700 gram kos, 100 gram mysli, 20 gram stika, 50 gram mjedra, për kremin, 280 gram fruta pylli, 100 gram sheqer, 2 limona. Për biskotën, 100 gram miell, 100 gram gjalp, 100 gram sheqer pluhur, 100 gram e bardh veze, 20 ml vaj. Pra kjo ishte receta jonë për sot, e mrekullueshme receta jonë për sot. Mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga e hëna deri premte në Krip dhe Piper. Me këto super receta fantastike dhe të bukura dhe të shijshme, se ne i rrim gjithmonë me hapin e kohës. Prandaj shikojini se. Na ndiqni gjithmonë. Faleminderit që jeni me neve. Ciao, mirupafshim. Ju bëft të mirë. Ciao.